Mirë se vini në të ardhmen, mirë se vini në maj, dashi. Gjatë kësaj periudhe, ju do të korrni përfitimet e punës së palodhur të viteve të fundit. Arritja vjen si rezultati i përballimit të përgjegjësive. Kjo mund të jetë një kohë e dobishme, ose një kohë kur ndiheni të mbingarkuar nga detyrat tuaja, por duke qenë se ju keni vendosmërinë dhe jeni një udhëheqës, ju nuk do të shqetësoheni fara. Do të merrni kohë për njohje publike tashmë për të gjitha përpjekjet tuaja. Idetë dhe frymëzime të reja do të rrjedhin gjatë kësaj periudhe. Komunikimet përfshin sfera intelektuale, paraqesin aftësi për të kërkuar, për të zhvilluar. Ju keni një mendje prodhuese dhe do të mund të përfitoni duke lexuar materiale ose duke kërkuar. Është gjithashtu e mundur të përjetoni ndonjë trazir, marrëdhënie, ndoshta me vëllezrit dhe motrat përgjatë kësaj kohe. Gjithsesi, bëni një hap mbrapa dhe mos u përfshini në pakënaqësitë e tyra. Ndoshta do të rëndiheni të refuzuar për bindjet tuaja, për këtë arsye mund të shqetësoheni. Do të detyroheni për të ndryshuar besimin e jetës, ku besoni, mund të ktheni timonin nga ana tjetër dhe nuk mund të besoni më atë lloj teorie që keni besuar në të shkuarën. Tani do të merreni me ndoshta me filozofi, me njohuri të larta. Jeni shumë i angazhuar për rolin tuaj në familjen tuaj. Keni aftësi të udhëheqni grupin dhe të kujdeseni për të gjithë anëtarët e familjes. Keni marrë përgjegjësi që kur keni qenë fëmijë dhe keni shumë të lehtë për ta bërë këtë rol, rolin e prindit, edhe pse mund të jeni edhe në moshë të re ndoshta për ata që janë në moshë të re. Jeni persona të ngrohtë, të kujdesshëm dhe jeni të gjallë. Kujdeseni për veten edhe për të tjerët. Kjo paraqet një kërkim ndoshta vlerash personale në këtë kohë dhe do të fitoni shumë në rrugën e jetës, sepse do të fitoni njohuri për gjatë kësaj kohë. Gëzimi shfaqet kur zbuloni këto ide që i shërbejnë vetes tuaj dhe të tjerëve njëkohësisht. Jeni shumë i lumtur kur krijoni ide gjatë muajit maj. Do të përdorni vullnetin tuaj personal për qëllime të përbashkëta. Aftësia juaj, ambicia për të bërë të pamundurën, për të kërkuar fuqi për gjatë punës dhe keni nevojë për autonomi dhe pavarësi në profesionin tuaj për gjatë muajit maj. Ndoshta do të eksploroni kuptimin e jetës dhe do bëni shumë serioz në këtë studimin që po bëni. Ndoshta kjo mund të jetë një kohë konfuze në jetën profesionale, por duke mbajtur fort ambicjet të caktuara në punën tuaj, çdo gjë do të zgjidhet. Mund të jetë që ju keni arritur kulmen, keni punuar shumë dhe tashmë juve nuk po ndiheni shumë të tërhequr më nga kjo punë. Në disa raste mund ta gjeni veten përkohësisht duke pushuar. Por përgjatë kësaj kohe, gjatë pushimit, juve do t'i rivlerësoni prapë qëllimet tuaja dhe ambicjet personale. Dhe kjo është një kohë për të marrë konsiderat edhe vlerat shpirtërore dhe si mund ta bëni punën më mirë, si mund të shërbeni më mirë. Në disa raste juve do ta gjeni veten duke u marrë edhe me tema shpirtërore përgjatë kësaj kohe. Këto mund të jenë gjëra artistike. Ju keni një dëshirë të fuqishme për të bashkuar me të tjerët në grup dhe ju formoni alianca të fuqishme të biznesit. Ju duhet të jeni pak të kujdesshëm, sepse disa prej atyre personave nuk janë të denjë. Është e rëndësishme të veproni me integritet, dhe nëse nuk siguroheni që të tjerët bëjnë të njëjtën gjë, siç ju, me gjithë zemër dhe me drejtësi, ju do zbuloni se këta persona nuk janë dhe aq të mirë, dhe do të ndryshoni. Ka të ngjarë të ndryshoni rrjedhën e punës. Në grupin tuaj do të keni njerëz të cilët kanë qenë të lënduar ose janë mësues, po kanë kaluar nga dhimbja. Do të mësoni shumë prej tyre, do të mësoni se këmbgulja do t'ju çojë në arritje të mëdha personale. Ju keni një mendje të mpret dhe jeni të aftë për të parë plane të mëdha
dhe jeni të etur për të mësuar, jeni të njohur për parimet tuaja, edhe për filozofitë tuaja. Jeni të kujdesshëm shumë në profesionin tuaj. Jeni një njeri mirë, një bashkëshort i mirë, sepse jeni të përkushtuar. Kujdeseni shumë për të tjerët për gjatë profesionit dhe arrini dhe mbani mend që ju jeni gjithmonë i pari, pavarësisht situatave, ajo kurajo dhe vendosmëria juaj për t'i bërë gjërat të shkëlqejnë, ju vendos të parët në rjesht. Dashi në fakt është i pari i zodiakut dhe nuk është e mundur që shenja e dashit të rreshtohet në fund, siç kam dëgjuar në disa horoskopa, nuk është kurrë e mundur. Dashi është gjithmonë i pari. Dashi, logo e dashit është un jam dhe ka një kërkim për identitet, për ekuilibër, për vetpohimin e vetes, për organizim dhe për një punë që pasuron jetën e vetë dhe jetën e të tjerëve. Shërbimi është i barabartë me gëzime. Kësaj kohë do të shijoni marrëdhënie të mira me njerëzit, marrëdhënie të mira, të hapura, marrëdhënie të reja me një grup njerëzish dhe gjithashtu do të bëni biznes. Do shta një fejes apo martes do të ndodhi në afër jush ose në disa raste në shtëpin tuaj dhe e gjeni vetën mirë, kënaqeni, duke krijuar lidhje pozitive me të tjerët. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Deri atëherë ju uroj shumë. Të keni shumë fat.